edhe ka pas edhe ide, pra aktualisht janë 4 drafte, është drafti i grupit menaxhues, respektivisht i Serbisë, është modeli kroat, është modeli i Fridi Ebert edhe tani i kryeministit Rama, por janë edhe 15 modelet evropiane tjera të Gjermanisë, Finlandës, Italisë, kështu me radhë, Tiroli, Jugor, pra ka shumë elemente sepse kjo është ideja, pra ideja është që paraprakisht të ofron shumë elemente dhe pastaj me dialog mes Kosovës edhe Serbisë të përzgjidhen ato elemente cilat janë të përshtatshme për ta krijuar një model sui generis që është vetëm për Kosovën. Artan, po nuk e di, kritikat e shumë të ardhura nga deputetët lëvizjet me vendosje kanë qenë të ashpra, kujtoj tu disa prej tyre të cilët kanë kritikuar ashpër kryeministin Edi Rama, por si mund kritikohet, tani kjo është pyetje ndoshta retorike, si mund kritikosh diçka që ti nuk e ke parë? Apo thjesht ata kritikojnë faktin pse Edi Rama e ndërmori të hap? Saktë, ky është absurditeti, pra mjafton emri i Edi Ramës të afishohet me një projekt edhe nëse është më i miri në botë dhe nëse është ndonjë investim me miliarda, prap përfaqësuesit e lëvizjeve vendosje do ta kundërshtojnë. Pra kjo është, kjo ka filluar që të bëhet edhe kështu komike, sinqerisht, sepse nuk ka asnjë bazë logjike. Pra kryeministri Kurti edhe përfaqësuesit e lëvizjeve vendosje janë duke krijuar shumë armiq, edhe unë nuk e di se deri ku do të shkojë kjo punë. Por deputetët e lëvizjeve vendosje veprojnë në mënyrë robotike, në mënyrë automatike dhe me siguri se dje kanë marrë një sinjal nga lart që ta sulmojnë kryeministin Rama dhe pastaj bëjnë gara se kush do të shfaqet më i ashpër, më përqeshës ndaj kësaj, por në esencë kjo është duke i bërë dëm të madh Kosovës sepse në njërën në anë janë presionet e hatashme, tani kanë filluar dhe akuzat e mdha, i keni lajmet në mediat gjermane, angleze, franceze, në mediat më të fuqishme që kritikojnë kryeministin Kurti.